Një dit pas dështimit dhe votimit të tre ligjeve të vendosura kusht për marjen e statusit, Ministri Jashtëm Edmond Panariti i ka bërë thirrje partive të vendosin interesat e shqiptarve mbi ato partiake dhe të miratojnë sa më parë aktet në kuvënd. Në një tryezë të organizuar nga Lëvizja Europiane e Shqipërisë për të statusit kandidat të BE-s, Panariti tha se integrimi kërkon mbi të gjitha bashkëpunim. Do të doja me këtë rast të ripërsërisja edhe njëherë apelin drejtuar klasës politike shqiptare për të finalizuar sa më parë miratimin e tre ligjeve të mbetura. Miratimi cili, rejon të theksoj, nuk i shërben vetëm qeverisë, po në radhë parë i shërben qytetarëve shqiptarë dhe projektit të tyre të integrimit në bashkimin europian. Ndërsa kryetari i Komisionit të Integrimit, Ditmir Bushanti, tha se për të tre kushteve integrimi, kërkon në zgjedhje të lira, luftë ndaj korrupsionit e krimit të organizuar. Është shumë e rëndësishme që ne të fokusohemi tek detyrat që duhet bëjmë dhe krye detyra janë zgjedhjet. Përmes zgjedhjeve me standarde të lira, të ndershme, demokratike, ne mund t'i përqasemi shumë më shpejt të dyja këtyre proceseve që Komisioni Europian në mënyrë besoj të mençur i ka ndarë nga njëra tjetra për t'i dhënë një shans tjetër Shqipërisë. Seansa e sejintes u mbyll pa miratuar tre projekt ligjet e vendosura si kusht nga Brukseli për marrjen e statusit. Shpresa e fundit mbetet arritja një konsensusi përmes negociantash deri në 19 nëntor, pasi afati i vënë nga Brukseli skadon një ditë më pas.